Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku ka inspektuar punimet për ndërtimin e ujësjellësit të rinë në qytetin e Patosit, dhe këto ujësjellës do të furnizohen me ujë të pishëm afro 40,000 banorë. Kjo është në zonë me rrezetim të lartë diellor, përsa i përket paneleve fotovoltaike. Duhet të gjejmë sigurisht instrumenta të ri për të ulur kostot e operimit. Duke qenë se është një zonë afërmbajtëse, edhe shpesh herë kemi sa më poshtë shkon shtresa ka edhe një miksim të ujit edhe të pjesëve të hidrokarbureve që ndodhen në zonë. Sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Sfidë mbeten kanalizimet, por me planet e investitorëve privat si dhe planet e qeverisë, pritet që Bregdeti i Fieri do të marrë një zhvillim në 2-3 vite të ardhshme, duke pasur kështu një vëmendje të veçantë për ujërat të pastra.